Shëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 12 në RTK. Kryeministri Albin Kurti bashkë me Ministrin e Financave Kuran Murati prezentuan zbatimin e masës 3.5 për pagesat e lehonave dhe shtesat për fëmijët nga pakoja e ringjalljes ekonomike. Kurti tha se zbatimi kësaj pakoje synon që gratë të jenë të barabarta në shoqëri dhe nëpërmjet kësaj mbështetje financiare të rritet pozita e tyre vendimarëse. Kryeministri ka refuzuar të përgjigjet në pyetjet e gazetarëve për tema që kanë të bëjnë me aktualitetin politik në vend. Përveç se premtim zgjedhore qëllim programor i qeverisë, kjo mbështetje për gratë dhe fëmijët është vlerë dhe bot kuptim i kësaj qeverie. Ne jemi zotuar para qytetarëve se do të arrisim mirëqenjen e tyre dhe do të ulim varfërinë. Këto janë dy prej kritereve më të rëndësishme me të cilat do të vlerësohen. Nëpërmjet zbatimit të masës 3.5 të pakos së ringjalljes ekonomike, pra pagesat për lehonat dhe shtesat për fëmijë, po dëshmojmë se në Republikën e Kosovës tani qytetarët dhe nevojat e tyre janë piknisje e politikave të qeverisës. Të njëjtat më pastaj do të shërbejmë për adresimin e sfidave tona sociale, kulturore e demografike. Ne duam të mbështesim gratë sepse synojmë shoqëri të barabartë. Nuk mund të ketë barazi shoqërore kur gjysma e shoqërisë nuk trajtohet ashtu. Mbështetja e punësimit të grave për mes masës 1.3, subvencionimi i kredive për bizneset në pronësi të grave për mes masës 2.1, e tani edhe pagesat për lehona dhe shtesat e fëmijëve përmes masës 3.5 janë disa nga mekanizmat që ne si qeveri kemi ndërtuar për të realizuar këtë ndryshim. Këto masa synojnë forcimin e pozitës financiare të gruas dhe në këtë mënyrë ngritjen e rolit vendimarrës të saj, si në familje ashtu edhe në shoqëri. Pagesat që do të realizohen në kuadër të pakës së ringjalljes ekonomike bëhen në llogarinë bankare të gruas dhe me automatizëm përfituesi direkt janë gratë, të cilat pastaj do të diktojnë edhe mënyrën e shpenzimit të këtyre mjeteve. Donse ditëve të fundit ka më shumë lirime të pacientëve nga spitalet se sa pranime, situata me pandemin ende mbetet e rëndë. Dje edhe 19 persona kanë humbur betejën me COVID-19. Në klinikat COVID janë të shtyrë mbi 1.000 pacient, ndërsa janë 20.652 raste aktive me këtë virus. E policia e Kosovës ka njoftuar se në 24 orët e fundit, 2.238 qytetarëve ju janë shqiptuar gjob për shkelje të masave anti-COVID. Kryetari i Sindikatës së Bashkuar të Arsimit, Rahman Jasharaj, ka deklaruar se do të respektojnë çfarë do vendimi që do të marrin institucionet e vendit për fillimin apo shtyrjen e vitit të ri shkollor. Megjithatë, ai kërkoi nga qeveria që të tregojë nëse ka shtyrje apo jo. Se lezojnë drejt komunikatën dhe deklarimin për media të nderuara të ministrit me gacin betet, të kuptojnë se ka gjasa të ketë shtyrje treja vitit të ri shkollor, e unë mund vetëm jam i autorizuar ta përsërisat qëndrimin që e ka zbashku në emën punëtorëve të arsimit. Ne do të respektojmë çdo vendim që sjellin organet gjeqse, Instituti i Shëndetit Publik, Ministria e Shëndetësisë. Besoj që edhe do të ishte dashur që Qeveria e Republikës Kosovës për këtë çështje ko gjatë më la, ku janë të përfshirë me mija e mira njerëz, vendimet janë të prera, të sakta dhe me kohë, do të ishte dashur së paku sot Qeveria e Kosovës mbajnë një mbledhje, deklarohet prerja, a do të ketë shtyrje, apo do të fillojmë me vitin shkollor, dhe nëse po do të fillojmë, si do të fillojmë, nga se janë përmendur shpesh dy mundësitë, edhe kthimin e shkollë që në një situatë të tillë është kogja me vështirësi, apo mësimin online për të cilin unë mendoj se punëtorëve të arsimit edhe prindëve duhet ju dhënë një hapësirë. Në Tetov sot marshohet për nder të viktimave nga zjarri në spitalin modular. Në rrjetet sociale është bërë ditur se në orën 13:30 nga sheshi Iliria organizohet marshi për nder të viktimave. Kujtojmë se nga zjarri në spitalin ku po trajtoheshin pacientët e infektuar me COVID-19, vdiqën 14 persona dhe 12 të tjerë mbetën të lënduar. Ndërkohë në Tetov janë shpallur 30 zije në nderim të viktimave.
derisa prokuroria dhe policia po vazhdojnë hetimet, sot do të bëhet varrimi i dy personave të vrarë në qytetin e Pejës. Varrimi i Astrit Ademaj, kandidati i PDK-s për kryetar të Pejës, do të bëhet në orën 14:00, ndërkaq për Blerand Kadriajin, ish kandidati të njëjtës parti për komunën e Deçanit, varrimi është paralajmëruar për më vonë. Lidhur me këtë ngjarje është arrestuar vëllai i ndjerit Astrit Ademaj. E antari i kryesisë qendrore të PDK-s Muhamet Haliti, njëherë është edhe nën kryetari degës së PDK-s në Pejë, ka deklaruar se nga informatat e deri tashme ngjarja nuk ka asnjë lidhje politike apo me zgjedhje. Përfaqësuesi i shoqatës së familjarëve të personave të pagjetur Bajram Qirkini ka thënë se është mëkat i madh nëse qeveria nuk i fton në një takim për të informuar se çfarë është diskutuar në Bruksel. Ai tha se do të ishte gabim i madh nëse një gjysmë ore nuk kushtohet familjarëve për t'u treguar diskutimin në dialog dhe planin tutje. Ishte qenë gabim i madh dhe mëkat i jashtëzakonisht i madh, mos më na thirr. Më na spjegu se çka është fol dhe çka e kanë plan ma të tjetë e flon, ma zhe është prioritete personat përgjetur. Është me kati, jashtë dhe kone mashtë, madhë edhe familjarët do të jenë të zhgënyim në qëse nuk i thrasëm me ju të regu se çka. Nuk është pun e modhe me fol gjësore dhe një orë para familjarëve në një vend të caktum, tash kuptuat se kemë është edhe pandemija shumë, por si do mësë, shëqatave, a po, për falsusve tine. Në Bruxelles, në bëndë, një biset e dialogit, po edhe për personat përgjetën, por dhe shko një grup ekspertve. Dullë se nuk kanë shku ekspertve, po ka shku zavens kriminisit, edhe ka shku Adin Hoti, i cili është emnu në kërësin e dialogit me Serbin për personat përgjetën. Të gjitha ato tjerat, i përfundoj kriministin me një fjali tina të cilët është dalë, ka thonë, na do të bisedojmë, por do të bisedojmë me Brukselin e jo me Beogradin, dhe është një qështje që nuk pret mo. Pavarësisht pajtimit të partive politike që të ketë shkurtim të ditëve të fushatës zgjedhore për shkak të rasteve me COVID-19, një kërkesë e tillë nuk është bërë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Kryetari i këtij institucioni, Kreshnik Radonici, deklaroi se nëse partitë do t'i drejtojnë KQZ-s me kërkesë për shkurtim të fushatës zgjedhore, atëherë do të marrin një vendim. I përket fushatës para zgjedhore, ne në KQZ ende nuk kemi marrë ndonjë kërkesë nga partitë politike për shtyrje apo nga kushdo tjetër. Në momentin që do të pranojmë ndonjë kërkesë, do ta shqyrtojmë dhe do të marrim një vendim. Por çështja e afatit të fushatës paraelektorale është çështje e ligjit, ligji e përcakton, por duke pas parasysh rrethanat, ne do ta shqyrtojmë dhe do të marrim një vendim. Protestimet me rritje ambicion i KSPK vazhdojnë në mënyrë të përditshme, secilë ditë të javës, domethënë nga Bashkimi Evropian ka marrë vendim që të vendosë misionin vëzhgues të zgjedhjeve lokale të 17 tetorit në Kosovë. Tashmë në Prishtinë kanë arritur ekipi kryesor i përbërë nga 10 ekspertë zgjedhor, ndërkaq në mes të shtatorit misioni do t'i bashkohen edhe 22 vëzhgues afatgjat. Prania vëzhguesve ndërkombëtar erdhi pas ftesës së presidentes së Kosovës, Vjosa Osmani. Instituti Demokraci për Zhvillim ka organizuar ceremoninë në shkrimi të deklaratës së mirësjelljes së partive politike, shoqërisë civile, mediave në rrjetet sociale gjatë zgjedhjeve lokale. Sipas këtij instituti, kjo deklaratë synon të krijojë një kod të mirësjelljes në rrjetet sociale. Rezarta Krasniqi, drejtoreshe e Institutit Demokraci për Zhvillim, tha se gjithë fushata zgjedhore do të përcillet nga 10 monitorues, duke përcjell edhe profilet e subjekteve politike. Është përfshirë nga zjarri banatori Areksall në bulevardin dëshmorët e kombit në Prishtinë në orët e hershme të mëngjesit. Nuk raportohet për të lënduar nga zjarri që përfshiu banatorën. Policia ka nisur hetime duke e cilësuar si zjarrvënje. Kështu ka bërë të ditur zëdhënësja policisë së Kosovës për rajonin e Prishtinës, Flora Ahmeti. Ishte kjo tëra për të edicion të lajmeve për këto dhe zhvillimet të tjera të ditës ju njohim në edicionin e radhës. Dirja të